vendosja ulseve tjere tjere, punimi pjesës VIP e tjere tjere, deri të banjot. Kjo punë është mbyllë. E para, nëse ju e keni fut të një amandament tjetër, atëra është gabim teknik, sepse atës se ka propozuar qeveria, sepse se kam propozuar unë. Unë kam kërkuar tre alokohën saksisht 1.300.000 euro, pasi kam analizuar të gjitha kontratat në organizatat bugjetore. Me që ka kaq konfuzion dhe pretendohet që duhet të bëhen investime, cilat do duhet të ishin kryer, unë do të kërkoj që në një procedur të jashtëzakonshme që bëhet një auditim i punimeve që ka ndodhur në këto dy faza. Faleminderit. Atëre, deputeti Salim Orina e ka fjalën, përgatitë deputeti Zafir Berisha. Faleminderit, kryetar, i nderuar kryeministër Mustafa, kabinet shërbëtor, të nderuar kolegë deputet. Kemi të bëjmë me një projekt me cilën tash janë punë të kontraktuame, do të thotë unë hasim mirëkuptim me kolegëve këtu në këtë rast, atë bëkim azhiu dhe kolegëve të tjerë, po ky projekt do të thotë është një punë të kontraktuame me cilën ka filluar gjatë vitit 2014 dhe e kemi prapë një shumë të caktuar me përshtitjet atletike për vitin 2015, ato që tha dhe ministri. Do të thotë, nëse ne i morëm të mjetë 400 mijëra nga 800 mijëra nga i kodë që është i prapor për shtigjet atletikës për stadium e tjera regionale, atëherë bim në kundërshtim me ligjin për prokurimin publik. Dhe po thëmë edhe ne po përsërisë dhe thotë bim në kundërshtim me për ligjin për prokurimin publik. Dhe një kosesht jemi në kundërshtim me ligjin bim menajimin e finanse publike. Pra ndaj, spare duhet përfondojnë të këto punë që janë të kontraktura, të bëhet pranimi teknik e këtyre punëve, nëse ka nevojë për punim me shtesë gjatë vitit 2015, atëherë kemi edhe shikimin e buxhetit. Por tash nuk guxojmë që këto mjete buxhetore ti të rrekën prej këtij kodit dhe ti bartin në mënyrë të jashtëligjshme në kodin ose në stadiumin që ne është paraqitur, do thotë për shtigjet atletikës. Faleminderit.